Ekipi i Tiranës do të luajë sot në mbrëmjen në orën 19 të sfidën më të rëndësishme të sezonit, përballjen në Champions League me skuadrën Dundalange nga Luksemburgu. Ne për të rejat e fundit do të lidhemi me gazetarin tonë Endi Tufaj që ka udhëtuar bashkë me skuadrën në Luksemburg. Endi, të përshëndes, cila është agjenda e skuadrës për ditën e sotme dhe çfarë atmosfere ndihet në kampin Bardhë Blu? Përshëndetje Monika, ashtu siç e përmendët edhe ju, sot jemi në ditën e ndeshjes. Skuadra kryesisht ka qëndruar pushim nëpër dhoma lojtare dhe pasmeri këtu është salla ku do të zhvillohet analiza për këtë ndeshje të sotme. Rreth orës 12:30 trajneri Shehi ka lajmëruar lojtarët për të bërë analizën e fundit dhe për të thënë fjalët e fundit përpara kësaj ndeshje kaq të rëndësishme për skuadrën në Bardhë Blu, një ndeshje Champions League, një ndeshje europiane që vlen jo vetëm në aspektin sportiv, por padyshim edhe në vlera financiare. Dhe i tani mund themi që Tirana në këtë tur të parë eliminator të Champions League-s ka një përfitim për rreth 810.000 euro, një shumë relativisht e madhe për skuadrat e nivelit të kampionatit tonë, por që gjithsesi shanset e tyre janë shumë më të mëdha edhe në vazhdimësinë e Champions League-s, por ndoshta edhe në rast të eliminimit nëse do të ndodhë për të zbritur më pas në Conference League. Gjithsesi, mbrëmja sotme do të thotë shumë. Tirana ka paraqitje, ka një atmosferë relativisht të mirë në skuadrë, edhe pse ka disa ankesa për stadium, një stadium jashtë për masave ndërkombëtare, por që gjithsesi është i licencuar nga UEFA për të zhvilluar atë ndeshje, një stadium për masa më të vogla se sa duhet, me pendencë, me diferenca të ndryshme të fushës, por që gjithsesi në këto kushte do të luhet, pasi kushtet janë të barabarta për dy skuadra. Do të fjalë për një skuadër e cila të paktën sa i përket buxhetit ka diferenca të dha 15 milionë euro buxheti i skuadrës së Dundalangit, kampionës së Luksemburgut, e cila do të përballet mbrëmjen e sotme në orën 19:30 me kampionën e Shqipërisë Tiranës. Kujtojmë që pikërisht në Luksemburg disa vite, rreth 10 vite më parë, Tirana ja ka dalë në ban të sigurojë kualifikimin me kampionin asaj kohe, jo me këtë skuadër, por me një skuadër tjetër, pas një barazimi 0-0 këtu, ndërkohë që kishte fituar në Tiranë me rezultatin 2-0. Por duket atmosfera mjaft e mirë dhe shpresojmë që të kemi edhe sot një rezultat pozitiv, ndërkohë që ndeshja e kthimit do të jetë më 12 korrik në stadiumin Erol Benja të kryeqytetit. Dhe ndërkohë ndja mund na thuash cili është formacioni i skuadrës Bardhë Blu sonte në ndeshje? Për momentin ende nuk kemi një formacion zyrtar, por me sa kemi mësuar trajneri Shehi deklaron që do të jetë i njëjti ashtu siç ka qenë kjo skuadër kampione, ndryshimi vetëm në formacion për mbrëmje mendohet të jetë Aleksi në vend të Tolit, ndërkohë që pjesa tjetër e skuadrës, skema dhe gjithçka do të jetë e njëjtë me skuadrën e cila u shpall kampione për herë të 26 në këtë sezon futbollistik 2021-2022. Faleminderit Endi Tufa, urojmë që të shkojmë mbar çdo gjë.